Kuzën dhe jo, e qartë, i shërben dhe transparencës publike. Ju thoni që dhe, falsifikim dokumenti nuk mund të akuzohet dikush që s'ka firmosur asnjë dokument. Kjo është logjika shumë e qartë. Por ajo që opinioni publik akoma nuk e ka të qartë, zoti Ristani, dhe këtu do doja një kontribut tuaj. Për të përgjigjur direkt pyetjes tuaj së pari, në këto kushte unë nuk rrezikoj asgjë në këtë mes. Po. Unë rrezikoj vetëm, le të themi, atë që ngelet tek publiku, duke dëgjuar vetëm tituj lajmesh që akuzohet Arben Ristani për falsifikim. Ju nuk rrezikoni sepse prandaj dhe jam prezant në media që të sqaroj sa të mundem publikun që Arben Ristani që pasën në këtë rast dhe kemi të bëjmë me një vazhdimësi të një sistemi të rënd të drejtësisë që ka përmbysur demokracinë në Shqipëri. Ju keni një fakt, le të themi, lehtësues sepse ju s'keni firmosur në asnjë vend. Unë kam çdo gjë lehtësuese sepse s'kam bërë një veprim kundër. Por zoti Basha ka firmosur, a rrezikon ai? Ai që ka firmosur. Basha nuk rrezikon për atë që ka firmosur. Zoti Basha ka firmosur një kontratë ligjshme, të cilën e ka deklaruar edhe nëse vërtetohet zoti Ristani që parat muzin i ka marrë nga partia nga i ka marrë nga zoti Basha, rrezikon zoti Basha? Un besoj shumë që muzini nuk i ka marrë këto para që thuhet nga zoti Basha. E besoj këtë pjesë dhe deri tashi nuk ka asnjë provë që tregoj të kundërtën. Por gjithsesi, në rast se vërtetohet që i ka marrë këto para për llogaritë të Partisë Demokratike dhe zotit Basha, çfarë ndodh? Ka ndonjë problem ligjor këtu në këtë mes? Shkelet e ligjit. Përveç fakti që zotëria si ka deklaruar, shkelet e ligjit kanë të gjitha pasoja. Është një soi sikur të më pyesë nëse provohet që ka vrarë dikë, sigurisht që dënohet.